Shikues të News24 mirëmbrëma, së bashku me kolegun Edvin Paruca për cilin të kjo edicioni qendror informativ. Jemi në studio me Ina Qirio, ndër të tjera do të ndjekim. Instituti i Gjeoshkencës jep alarmin për një valë të re përmbytjesh në ultësirën e Nën Shkodrës dhe lagjet Buzliqenit. Shtrëngata dhe rebeshe shiu pritet që të nisin që në orët e para të mëngjesit të së-hënës. Nga ana tjetër vjojnë përplasjet mes Bashkisë dhe Ministrisë së Mbrojtjes për përballimin e situatës aktuale. Arrestimi i kryebashkiakut të Lezhës dhe 12 zyrtarëve të tjerë është shoqëruar me protesta nga familjarë dhe mbështetës të tyre. Ata kërkojnë lirimin duke e cilësuar arrestimin politik. Ata i bëjnë thirrje liderit Partisë Demokratike dhe deputetëve demokratë të mbështesin Fram Frokaj, pasi sipas tyre është i pafajshëm. Presidenti Ilir Meta sqaron qëndrimin e tij përse ende nuk ka dhënë autorizimin për nisjen e negociatave për detin me Greqinë, duke folur për gazetën greke Tuvima. Meta thotë se askush nuk mund të dalë mbi vendimin e kushtetueses, e cila e ka përcaktuar qartë pse marrëveshja e vjetër është e papranueshme dhe cilat janë vijat e kuqe për marrëveshjen e re. Ambasadori i Rusisë në Tiranë, Aleksandr Karpushin, ka folur për herë të parë për akuzat ndaj Partisë Demokratike se është financuar nga biznesmen rus për të lobuar në SBA. Në një prononcim për News24, Karpushini ka quajtur këto akuzat të pabaza. Ai tha se për këtë çështje është hetuar edhe në Shtetet e Bashkuara dhe nuk është faktuar asgjë. Rusia mban sot zgjedhjet presidenciale, nuk priten surpriza edhe pse në garë janë 8 kandidat. Vladimir Putin pritet të marrë mandatin e 4, duke e bërë atë liderin më jetëgjatë në drejtimin e Rusisë. Forcat e mbështetura nga Turqia kanë marrë kontrollin e plotë të qendrës së qytetit sirian të banuar nga kurdët Afrin në kufi me Turqinë. Mbi 200.000 civil janë larguar nga Afrini në më pak se 3 ditë. Java e 26 e kategorisë superiore ka zhvilluar 3 ndeshjet e ditës së diel, ku janë shënuar një bollë golash. Në Korçë, kryesuesit e Skënderbeut fitojnë me një penalti inekzistente kundër luftëtarit. Në Laç ka tension me lojtarët e Kamzës që braktisin lojën për 4 minuta, ndërsa në Lushnjë vendasit shture në pjesën e dytë dhe Teuta përfiton duke shënuar 3 gola. Ishin këto disa prej zhvillimeve kryesore, do të flasim tani gjerësisht. Shtrëngata dhe rebeshe shiu do të godasin qarkun e Shkodrës gjatorve të natës së dielës, si dhe gjatë gjithë ditës së hënë, çka paralajmëron zgjerim të hartës së përmbytjes në zonën e ultësirës së Nën Shkodrës, njofton Instituti i Gjeoshkencës. Nga përllogaritjet hidrologjike të Igjeumit, rezulton se do të ketë rritje të konsiderueshme të prurjeve në pjesët e larta malore, që shkarkohen në bazenet e hidrocentraleve mbi lumin Drin për gjatë datave 20, 21 dhe 22 mars 2018. Volumi i shtuar i ujit në kaskadën e Drinit, si dhe në liçenin e Shkodrës, që derdhet i gjithi në shtratin e lumit Buna, do të provokojë një valë të re përmbytjesh në fshatrat e ultësirës deri në lagjet periferike të qytetit të Shkodrës, pranë liçenit. Igjeun vijon të shënjojë me të kuqe qarkun e Shkodrës, duke mbajtur në alert autoritetet për një përkeqësim të mëtejshëm të situatës hidrike. Sipas ekspertëve të gjeoshkencës, në 24 orët e ardhshme priten mbi 90 mm shi në këtë qark, ndërkohë që rreshjet nuk do të ndalen deri në fund të javës. Edhe në pjesën tjetër të territorit do të ketë rritje të ndjeshme të prurjeve në zonat e larta, çka rrit rrezikun e përmbytjeve në të gjithë pjesën fushore të lumenjve, ka njoftuar Igjeun. Do të ndalemi më gjerësisht tani në parashikimin e motit për ditët e ardhshme. Kam Tanja Porjan, meteorologen e Meteo Alp, në linjë telefonike. Tanja, përshëndetje. Mirëmbrëma. Çfarë presim atëre? Në fakt, sonte vonë, pranorët mes natës pritet një fuqizim i vranësirave, çka do të në të gjithë territorin në fakt, çka do të bëjë që rreshtet të jenë mesatare dhe shpesh intensive në të gjithë territorin shqiptar. Jo vetëm në zonat veriore dhe qendrore, por edhe në zonat jullore. Në këto kushte ne mbetemi gjatë gjithë natës, por edhe pjesën më të madhe të ditës së hënë. Vetëm mbrëmjen e së hënës presim një dobësim të rreshjeve, çka vijon edhe gjatë ditës së martë pra kthjellime vranësira e marta dhe rreshje të pakta, por sërish për fat të keq edhe mesnatës së martës dhe gjatë gjithë ditës së mërkurë, deri mëngjesin e së njëjtës, sërish fuqizim të rreshjeve, sasi të konsiderueshme të rreshjeve në pjesën më të madhe të territorit. Nëse do të flasim me
milimetra. Parashikoj që sonte të bien mesatarisht 40 deri në 50 milimetra në pjesën më të madhe të territorit, në zonat veçanta të veriperëndimit, pra që nga Sesi, Ragami, Shkodra dhe më në thellësi Puka, po ashtu edhe zonat qendrore Durrësi, Tirana, Krupa, në Elbasani, edhe zonat jugore Gjirokastra, Tetelena dhe Përmeti, parashikoj që të marrin mbi 70 milimetra deri mbrëmjen e së hënës, ndërkohë dita e mërkurë, pra mes natës së martës dhe gjatë gjithë ditës së mërkurë dhe deri mëngjesit të së pritet të bien sasi të konsiderueshme në zonat jugore dhe qendrore, ndërsa sërish rreshje intensive në zonat veriore ku priten nga 100 deri në 150 milimetra gjatë gjithë episodi që është diçka më pak se sa 24 orë. Në fakt, rreshjet mbeten prezente deri të paktën deri të premten. Presin dhe rënjë të temperaturave në fakt në ditët vijuese me 2-3 gradë e hëna dhe e marta, e mërkura një rënjë më të ndjeshme, duke bërë që të martën në mbrëmje të shfaqen rreshjet e dëborës në zonat malore veriore, ndërkohë që të mërkurën dhe të njëjtën, dëbora shtrihet në thuajse në të gjithë zonën malore shqiptare, sasitë konsiderueshme dëbore duke koinciduar dhe me sasitë e mëdha të rreshjeve që priten. Priten rreshje të konsiderueshme dëbore në zonat veri lindore, kryesisht zona Has, Shishavec, Kukës dhe pjesa e verilindjes, parashikoj që të marrë sasi më të konsiderueshme të dëborës. Tani duke pasur parasysh sasin në milimetra që ju parashikoni dhe zonat ku kjo do të përqendrohet dhe natyrisht ato që kanë ndodhur në të kaluarën, rrezikun e përmbytjeve do ta konsideronit ju real në javën që na pret? Atëherë të përmbledhim pak çfarë ka ndodhur që nga nëntori dhe deri në këtë momente, sasia rreshje domosdoshmë çdo milimetër që bie në territorin shqiptar, duke përjashtuar vetëm juglindjen, gjithë territori shqiptar ka tejkaluar që me rreshjet e rëna gjatë natës, zonat qendrore dhe jug perëndimore kanë tejkaluar normat mujore, ndërsa zonat veriore janë në masën 200% të rreshjeve që duhet të bijnë gjatë muajit mars. Nuk është se kam një tabel me normat, por nëse mesatarisht zonat veriore, veri perëndimore, ku fusim edhe Shkodrën, Lezhën dhe Malsinë e mbi Shkodrës, janë në vlerat duhet marrin 150 deri në 180 milimetra, kanë rënë mbi 250 milimetra, pra e gjithë zona veriore, që nga verilindja deri në veri perëndim, pra e gjithë veriu ka realizuar me 200%, pra ka rënë 2 fishi i sasisë normave të rreshjeve të muajit mars deri të dielën, pra deri sot në mëngjes, ndërkohë që çdo rreshje që bie do thosha që rreziku përmbytjeve është më tepër se sa real për të gjithë territorin shqiptar, përjashtuar juglindjen e cila ka marrë 35% të sasisë mujore të rreshjeve, dhe me rreshje që presim deri në fund të marsit, pra gjatë gjithë javës tjetër, por edhe ditët e fundit të marsit, rreshjet do të mbeten prezente në territorin shqiptar, edhe juglindja do ta realizojë normën, mbasi do ta tejkalojë diku me 20 apo 30%, ndërsa gjithë pjesa më e madhe e territorit tejkalon me 150-160%, ndërkohë që veriu ka tejkaluar çdo lloj sasie që mund të mbajë zona veriore, për sa i përket rreshjeve të muajit mars, por edhe shkurti dhe janari, po kryesisht marsi. Të përgatitemi pra për ditë të vështira. Tanja Porja, faleminderit shumë për këtë lidhje telefonike. Faleminderit juve. Mirë, nga Meteo Albi do të shkojmë në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Senadnik Shiqi në Shkodër, atje ku me sa duket situata në pjesën veriore të vendit do të jetë edhe më e përkeqësuar në ditët në vijim deri të premten të paktën, sipas zonjës Tanja Porja. Senat, përshëndetje. Po, përshëndetje nga Shkodra. Atëherë gjatë ditës së sotme, por edhe në orët e pasdites kemi, duhet thënë, një situatë të përkeqësuar në Shkodër sa i përket përmbytjeve në njësitë administrative të Shkodrës që janë të prekura nga përmbytjet, dhe kjo dhe sipas raportit Bashkisë Shkodër tani pasdite. Në total janë 2540 hektar tokë në Bashkinë Shkodër, në njësitë Ana e Malit, Dajç, Bërdit, Resina dhe tashmë
edhe në Velipoj. Ndërkohë që kemi edhe rreth 360 hektarë në bashkinë Valdez që janë prekura nga përmbysjet, pra ka prezencë ujë në toka bujqësore edhe atje dhe shkon rreth 2900 hektarë total bashkia Shkodër dhe bashkia Valdez. Ndërkohë që Ministria e Mbrojtjes ka shifra të tjera sa i përket sipërfaqes të përmbytur me rreth 2600 hektarë në total. Ndërkohë banorët atje kanë nevojë për ndihmë ushqimore për baktit, por edhe ujë të pijshëm për veten e tyre. Rruga Ubodit vazhdon që të jetë e bllokuar dhe kalohet vetëm përmes lundrave të ushtrisë apo barkave që kanë vetë banorët. Senat, përpara se ta mbyllim këtë lidhje të drejtë për drejtë, pak minuta më parë ne kishim në lidhje telefonike zonjën Tanja Porja, e cila na informoi lidhur me situatën që do të jetë në fakt e përkeqësuar edhe në orët në vijim, po edhe në ditët në vijim. Cilat janë zonat më problematike të Shkodrës edhe të gjitha rrethinat përreth dhe çfarë masash mund të merret për të parandaluar ato çka ne jemi mësuar të shohim tashmë sa herë ka përmbytja? Në fakt, aktualisht nuk mund të merret asnjë lloj masë, sepse sa i përket flas hartës të zgjerimit apo jo të përmbytjeve, sepse prurjeve që vinë, prurjeve natyrale, por edhe prurjeve nga hidrocentralet, në këto momente që jemi flasim nuk e fare çfarë të bësh, këto lloj masash duhet ishin marrë që në verë ndoshta ose më përpara duke nisur nga thjeshtja me hapjen e kanaleve, por edhe ndërhyrje tjera madhore strategjike, siç janë qëllimi i lumit puna, pastrimi i liçenit të Shkodrës, pastrimi i lumit puna, pas ndërtimit të kurës së re të punës, sepse ka mbetje të cilat kanë krijuar pengesa për rrjedhjen e lumit edhe rrjedhjen e liçenit. Ndërkohë që situata mund të përkeqësohet duke patur parasysh prurjet që mund të jenë më të mëdha, qoftë nga hidrocentrale, qoftë prurjet natyrale. Aktualisht në Fier kuota është rreth 295 metrë, ndërkohë që në Valdez është 176, pra, ndërkohë që në Koman, është 176, ndërkohë që duhet jetë 167 metrë në këto momente për të ruajtur një situatë normale, duke patur parasysh se Fierza mund të shkarkojë edhe më shumë se aktualisht. Ndërkohë në Valdez, momentalisht shkarkojnë 1 metër kub ujë në sekondë dhe në rast se vazhdimsi do të ketë më shumë se kaq, atëherë natyrisht harta e përmbysjes do të zgjerohet. E qartë, Senat, ka një lloj përplasje edhe atëherë kur s'duhet ketë mes pushtetit vendor dhe atij lokal. Bashkia thotë se situata është keq në këtë zonë, ndërsa sipas qeverisë situata nuk është edhe aq keq. Çfarë duhet besojmë? Kë duhet besojmë? Si është realisht situata? Prej kohësh ka bërë një kërkesë edhe zyrtare, por edhe publike, duhet thënë, për shpalljen e gjendjes të emergjencës civile pjesore në zonat ku kemi probleme, por deri me tani nuk është shpallur. Këshilli Bashkiak me mirë ka miratuar edhe një rezolutë që është dërguar në institucionet përkatëse, po ashtu emergjencat civile kanë pohuar që kanë kryer procedurën e tyre duke dërguar një shkresë tjetër për shpalljen e emergjencave civile, por deri me tani ky hap nuk është ndërmarrë. Dhe normalisht që në këtë mes ka edhe një, nëse mund ta quajmë lojë politike apo debat politik që në fakt nuk duhet ndodh as pak, duke parë situatën ku jemi gjithë bashkë, besoj që duhet bashkohen dhe të kenë një ndërthurje më të mirë për të qenë më pranë banorëve. Do të ketë një bashkëpunim. Senat, faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe për gjitha informacionet e përcjellën në studio. Faleminderit. Vazhdojmë të qëndrojmë tek moti i keq. Erat e forta të një ditë më parë kanë shkatruar serat e fermerëve të Kafarajt në Fier, duke lënë pas një bilans të konsiderueshëm dëmesh. Dëmtime automjetesh dhe investimesh publike janë shënuar dhe në Durrës e Vlorë. Sikur të mos mjaftonin përmbytjet, fermerët e Kafarajt, një zonë e njohur në Fier për kultivimin e luleshtrydhës, kanë pësuar dëme dhe si pasojë e erës së fortë të një ditë më parë. Hektar të tërë me sera janë dëmtuar, dëme që kapin shifra të konsiderueshme lekësh. Sera të rënë për tokë në fatkeqësi e Zotit, kërkojnë ndihmë nga shteti që të vendosë serat prapë në vend, se nuk kam të ardhura ku t'i gjejti. Është e treta herë që neve po na bën shumë dëme të mëdha. 2 herë na lumi dhe 1 na struia. Dëmi i madh muan këtu sot për sot me fjalë është bërë mes 12 milion lekë. Unë po vete
të paktën 52 vjeç, 53 vjeç, nuk më e mend njëherë që kjo stuhie pa parë. Kultivuesit e lule shtrydhës të shumt në numër në këtë zonë shpesh janë ngritur në protestë për të kërkuar vëmendjen e shtetit, i cili sipas tyre duhet të gjejë rrugë për t'i subvencionuar sadopak pas dëmeve që kanë pësuar. Përmbytjet e muajit dhjetor dhe shkurt sollën dëme të konsiderueshme, ndërsa edhe stuhia e një ditë më parë ka dëmtuar sipërfaqe të tëra me sera, duke i detyruar fermerët që prodhimin ta hedhin. Errat e forta kanë shkaktuar shumë probleme në qytetin e Vlorës. Objekte të ndryshme kanë rënë mbi makina duke rrezikuar dhe jetën e qytetarëve. Përkundër dëmeve të shumta materiale, fatmirësisht nuk janë shënuar dëme në njerëz. Palmat e kalbura kanë dëmtuar vazhdimisht automjetet pranë tyre. Edhe në Durrës bilanci dëmeve nga era e fortë dhe rrebeshi shirave të së shtunës është i konsiderueshëm. Dëmet janë regjistruar në zona të ndryshme të qytetit. Dallgët e detit kanë dëmtuar rënd shëtitoren bregdetare Taulantja tek Volga. Pjesa prej Druri, aty ku kryesisht luajnë fëmijët, është shkatruar nga dallgët e detit, të cilët kanë kaluar edhe në pjesën e shëtitores për shkak të stuhisë së erës. Gjatë të dielës në portin e Durrësit u rikthye normaliteti. Mirë, ndrojmë tani temën e informacioneve dhe sot familjar mbështetës të kryebashkiakut të Lezhës, Fran Frokaj dhe 12 zyrtarë të tjerë janë mbledhur sërish përpara komisariatit të Lezhës, duke cilësuar arrestimin e tyre me prapavi politike dhe kërkojnë lirimin. Protestuesit nuk kursyen akuzat as ndaj deputetëve dhe drejtuesit të Partisë Demokratike, që sipas tyre nuk po reagojnë siç duhet për këtë situatë. Qytetarë të Lezhës mbështetës të kryebashkiakut Fran Frokaj i arrestuar 3 ditë më parë së bashku me 12 zyrtarë të tjerë, që herët në mëngjes ju drejtuan sërish mjediseve të komisariatit të policisë së Lezhës. Ata e kanë cilësuar arrestimin e Frokajt si një aksion politik që ka për qëllim denigrimin e kryebashkiakut, i cili është në krye të bashkisë së Lezhës, pasi ishte zgjedhur për 3 mandate radhasi si kryetar komune. Mbështetësit e Frokajt nuk kanë anashkaluar as akuzat ndaj Partisë Demokratike dhe përfaqësuesve të saj, të cilët nuk po mbështesin kryebashkiakun e arrestuar politikisht sipas tyre. Nga ana tjetër, kreu i Partisë Demokratike në Lezhë, Paulin Marku, tha se Partia Demokratike ishte pro drejtësisë së munguar për 27 vite me radhë në Shqipëri, teksa arrestimin e kryebashkiakut Frokaj e cilësoi si politik dhe tentativë për të nënshtruar demokratët. Kryebashkiaku i Lezhës Fran Frokaj do të dalë para tokave të zeza të hënën, ku pritet të zhvillohet seanca për rivlerësimin e masës së sigurisë. Frokaj dhe 12 zyrtarë të tjerë u prangosën para ditën e të premtes pas një hetimi disa mujor nga prokuroria dhe policia, teksa mbitar rëndon akuza e tjetërsimit të pronës. Nga hetimi rezulton e provuar se parcelat e objekt hetimi në zonën kadastrale pranë vendit të njohur Rana e Hedhun rezultojnë terrene ranore dhe pyjore. Por zyrtarët e arrestuar dhe ata në kërkim kanë falsifikuar dokumentet duke pajisur individ pa lidhje me zonën me aktin e marrjes së tokës në pronësi. Paralelisht ata falsifikonin në regjistrat e kadastrës duke i shënuar parcelat si ardh dhe pemtore. Nga hetimi rezulton se pasi plotsoi dosja, praktika nisej nga Bashkia e Lezhës në hipotek e më pas në Këshillin e Qarkut. Në disa raste, praktika mësohet të jetë mbyllur edhe brenda një dite, pasi zyrtarët konfirmonin se procedura ishte në përputhje me ligjin. Të gjitha parcelat e tjetërsuara janë kaluar në duart e personave të tretë, mes të cilëve edhe biznesmen të njohur. Julian Sulo, 37 vjeçari, arrestuar sot në Lushnjë, nuk është emër i panjohur për policinë, i dyshuar për masakrën e Lushnjës, por që u laj lirë për shkak të mungesës së provave. Juli Pashakos njihet edhe për përplasjet me një nga anëtarët e bandës Aldo Bares, Ariana Liçko.
Julian Sulo, 37 vjeçari, arrestuar këtë të diel nga policia e Lushnjës dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë të Fierit, pasi nuk ju bind policisë ndërsa lëvizte me makinë të blinduar dhe armë, nuk është person i panjohur për policinë. Ai njihet në Lushnjë edhe si Juli Pashakos, 37 vjeçari ka qenë një nga personat e shoqëruar si i dyshuar për masakrën e Lushnjës, ku e ekzekutuan Jurgen Haxhiu dhe Zamir Latifi, miq të nipit të Aldo Barës, Lajert Haxhiut. Sulo u vendurëzua në polici pas vrasjes së dy të rinjve, por u lirua më pas për mungesë provash. Këtë të diel, 37 vjeçari është munduar të largohej me vrap në rrugicat e qytetit në lagjen nga Furmuqo, por u kap nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë që rrethuan zonën. Një tjetër ngjarje është ajo e gati 2 viteve më parë, me 11 qershor 2016, kur Julian Sulo u plagos pas ndeshjes Shqipëri-Zvicër në një pikë bastesh në lagjen Skënder-Libohova. Lokali një fjalë është në pronësi të Ariana Liqo, si njohur ndryshe si Arti Braçes. 53 vjeçari rezultonte i dënuar më parë për vrasje dhe njihej si një nga ushtarët e Aldo Barës. Ai u qellua me thik rreth 20 herë dhe me leva, aq sa u la si i vdekur buzrrugës dhe u shpëtua nga një kalimtar i rastit. Për këtë ngjarje u dënua Ariana Liqko. Ndërkohë, në 29 janar të këtij viti, banesa Ariana Liqkos në lagjen 18 tetorit të Lushnjës u qellua me armë zjarri, por nuk pati persona të lënduar. Burime konfidenciale pohuan për News24 se Sulo mbante armë dhe për këtë gjë ishte në dieni edhe policia, pikërisht për shkak të ngjarjes së ndodhur 2 vite më parë kur mbeti i plagosur rënd. Mësohet se 37 vjeçari e mbante armën për vetëmbrojtje nga frika e një sulmi të mundshëm. Sot policia ju vu në ndjekje, pas disa minutash ai braktisi makinën dhe hodhi armën që mbante, një pistolet tip Grand Power me 15 fishek, por u kap brenda pak minutash. Presidenti Ilir Meta sqaron qëndrimin e tij për sende nuk ka dhënë autorizimin për nisjen e negociatave për detin me Greqinë. Duke folur për gazetën greke Tuvima, Meta thotë se askush nuk mund të dalë mbi vendimin e kushtetueses, e cila e ka përcaktuar qartë pse marrëveshja e vjetër është e papranueshme dhe cilat janë vijat e kuqe për marrëveshjen e re. Presidenti Ilir Meta deklaron se vijat e kuqe për marrëveshjen detare me Greqinë janë përcaktuar qartë në vendimin e gjykatës kushtetuese. Në një intervistë për gazetën greke Tovima, Meta thekson se vendimi i gjykatës kushtetuese jo vetëm arsyeton se pse marrëveshja e vjetër është e papranueshme, por është udhërrëfyes edhe për marrëveshjen e re. Është një udhërrëfyes gjithëpërfshirës që përcakton qartë institucionet, hapat, procedurat dhe metodologjinë që mund të përdoren kur një marrëveshje e re të negociohet. As presidenti i Republikës, as ndonjë institucion tjetër nuk mund të veprojë ndryshe, por në këto linja. Nëse ndonjë nga këto elementa anashkalohet nga ndonjë institucion para ose gjatë negociatave, do të përbënte një shkelje të kushtetutës. Në të njëjtën kohë, çdo marrëveshje e re që nuk respekton këto vija të kuqe, mund të dërgohet përsëri në gjykatën kushtetuese, ku vendimi i vitit 2010 përbën një ligj kushtetues të pakthyeshëm. Presidenti Ilir Meta, i cili ende nuk e ka autorizuar ministrin e jashtëm Ditmir Bushati për nisjen e negociatave me Greqinë, thotë se qëndrimi i tij ka qenë plotësisht transparent, në interes të vendit, në mënyrë që të arrihet marrëveshja e duhur. Shqipëria dhe Greqia janë reciprokisht të interesuara që kjo të jetë një marrëveshje me të cilën ata mund të kufizojnë zonat e tyre detare përkatëse. Është me rëndësi vitale që të dyja palët të hyjnë në këtë proces negociatash me një mision të qartë, të arrijnë një marrëveshje që është ligjërisht e saktë, praktikisht e zbatueshme dhe përfundimisht e parevokueshme. Ish nënkryetaria e Partisë Demokratike Josefina Topalli nuk mbështeti idejën e krijimit të një partie të re të djathtë. Në një intervistë për News24, Topalli thotë se Partisë Demokratike i duhet reformim dhe kthimi kontributeve, ndërsa Lulzim Bashës i kërkon të bëjë transparencë me kontratat e lobimit në mënyrë që t'i heqë partisë njollat që nuk i meriton. Josefina Topalli nuk e mbështet krijimin e një partie të re të djathtë edhe pse mbetet një kritike e fortë e leadershipit të Partisë Demokratike. Personalisht, unë nuk jam për një parti të re, unë jam për një reform të thellë brenda Partisë Demokratike, për të rikthy brenda Partisë Demokratike ideologjinë e djathtë, për të rikthy investimet dhe kontributet në Partinë Demokratike, për të rikthy dëmshurinë dhe drejtësinë sociale në vendin tonë, në mënyrë që kjo forcë politike të vinë në pushtet për ta shpëtuar këtë vend nga zhbrazja për shkak të fikjes së shpresë dhe dritës së vetme që duhet të ishte opozita dhe që nuk është sot. E shkëputur nga politika aktive, por jo nga zhvillimet e saj, Josefina Topalli e sheh me shqetësim procesin e riorganizimit të partisë më të madhe në opozitë. Për ish nënkryetaren demokrate, thirrja e Kuvendit Kombëtar në prag të përfundimit të mandatit të tij
është në shkelje të statutit. Lulzim Basha nuk ka bërë asnjëherë zgjedhje në Partinë Demokratike. Mbledhja kuvendit 6 muaj përpara fatit është antistatuare. Në kundërshtim me të gjitha praktikat tona në vite, mënyra se si ai përpiqet ta kufizojë tek statuti, thu se statuti është problemi i Partisë Demokratike. Jo, nuk është statuti, është Lulzim Basha. Teksa Partia Demokratike gjendet në stuhinë e akuzave për kontratet e lobimit në Washington, Josefina Topalli kërkon Lulzim Bashës që t'i heqë partisë njollat që nuk i takojnë. Të bëjnë transparencë mbi burimin e parave, të botojnë listën e njerëzve që kanë dhënë para për Partinë Demokratike për fushatën, të bëjnë transparencë për kontratat që ka firmos, të shpjegojnë pse në një dokument është edhe Nik Muzin, edhe Binjata, edhe emri Partisë Demokratike dhe i Lulzim Bashës, që të mos majnë Partia Demokratike dhe demokratët njollë të pameritume. Me Lulzim Bashën rrugët janë ndarë përgjithmonë, ndaj apeli i saj i fundit është që ai të mos bëjë më eksperimente me Partinë Demokratike. Lulzim Basha do t'japë ndërheqje. Ose të ndryshojnë emrin, si që ndryshoi 9 muaj përpara kur hoqi emrin dhe zëvendësoi me Republikën e Re. Ambasadori i Rusisë në Tiranë Aleksandr Karpushin ka folur për herë të parë për akuzat ndaj Partisë Demokratike se është financuar nga biznesmen rus për të lobuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në një prononcim për News24, Karpushin i ka quajtur këto akuzat pa baza, e tha se për këtë çështje është hetuar edhe në SBA dhe nuk është faktuar asgjë. Në kulmin e akuzave mes qeverisë dhe opozitës në Shqipëri për çështjen e kontratave të lobimit të Partisë Demokratike, ambasadori rus në Tiranë, Aleksandr Karpushin, ka hedhur poshtë akuzat e financimit rus. Ambasadori Karpushin e ka cilësuar një betejë të brendshme politike midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. У меня есть, конечно, комментарий на этот счет. Я считаю, что все Të gjitha akuzat janë të pabaza për sa i përket situatës në Shtetet e Bashkuara, gjithashtu edhe në Shqipëri. Së fundi një akuzë shpikur është përdorur në kontekst të betejës së brendshme politike midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Ditët e fundit ka mbaruar punën e tij Komisioni Hetimor në dhomën e përfaqësuesve të Kongresit Amerikan dhe ky komision i posaçëm, i cili ka hetuar ndërhyrjen e supozuar të Rusisë në zgjedhjet amerikane, nuk ka gjetur asnjë provë të një ndërhyrjeje të tillë. Referuar akuzave ndaj Rusisë dhe nga Britania e Madhe, ambasadori Karpushin shpreh se të tilla akuza kanë për qëllim të dëmtojnë imazhin e Rusisë. Nuk e di saktësisht cila është arsyeja e kësaj vale të re kundër Rusisë kohëve të fundit, ndoshta për të përkeqësuar pak situatën në zgjedhjet presidenciale, ose për të dëmtuar imazhin e Rusisë, e cila do të mirëpresë këtë qershor edhe kampionatin botror të futbollit. Ndërkohë në Rusi, miliona qytetarë janë drejtuar këtë të diel qendrave të votimit për të zgjedhur presidentin e ardhshëm. Për fatin e Kremlinit votojnë edhe miliona shtetas rus jashtë kufinëve të Rusisë. Ndaj 400 qendra votimi janë hapur në 145 vende të botës. Голосование также организовано и за пределами нашей страны, и за рубежом. Edhe këtu në Shqipëri, në ambasadën tonë është hapur një qendër votimi për shtetasit tanë, qoftë për ata që ndodhen në vendin tuaj me banim të përhershëm, qoftë për turistët, biznesmenët apo vizitorët e tjerë. Pranë ambasadës janë regjistruar rreth 430 shtetas rus, ku pjesa më e madhe e tyre kanë votuar. Në zgjedhjet presidenciale në Rusi marrin pjesë 8 kandidat, mes të cilëve edhe Vladimir Putin, i cili me shumë gjasa pritet të sigurojë mandatin e 4 në detyrë. Fundjava me diell ka shtuar fluksin e lëvizjeve në pikën kufitare të Morinës në Kukës, vetëm në orët e mesditës së të dielës nga Kosova drejt Shqipërisë kanë hyrë 1000 shtetas kosovar, të cilët destinacion kanë qytetet e ndryshme të Shqipërisë, me qëllim për të kaluar fundjavën. Nisur nga fluksi pa parashikuar, autoritetet e doganës së Morinit aktivizuan 5 sportele me qëllim evitimin e radhëve të gjata dhe pritjeve. Nga raportimet e policisë kufitare, gjatë kësaj fundjave kanë hyrë nga Kosova në Shqipëri mbi 7000 shtetas. Kjo ka sjellë trafik të rënduar edhe në aksin rrugor Morin-Kalimash, ndërkohë që autoritetet policore shtuan shërbimet e qarkullimit në rrugë me qëllim rritjen e sigurisë. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri ka inspektuar hapjen e segmentit të ri që lidh Unazën e Madhe me komunën e Parisit. Gjiknuri tha se projekti do të vijojë me aksin e ri shkolla teknologjike sheshi Shqiponja. Përfundojnë rrugët lidhëse të Unazës së Madhe tek komuna e Parisit.
Ministri Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri, teksa inspektoi hapjen e këtij segmenti të ri, tha se këto rrugë lidhëse janë ndërtuar me standardet më të larta. Përfundimisht u plotësua dhe ky segment që do të jetë një lehtësim të madh të trafikut dhe në zonën e liçenit, sepse aty është krijuar shumë problem tek diga me tendencën për të futur në unaz. Tashmë kjo është një rrugë tjetër, çfryrje apo hyrëse e cila lehtëson jashtëzakonisht trafikun dhe vetëm po të jeni edhe sot do duket që ka një diferencë madhe, mjafton që të shkosh tek diga e liçenit. Gjiknuri tha se brenda vitit do të nisë puna për përfundimin e aksit Shkolla Teknologjike Sheshi Shqiponja. Brenda këtij vitit ne do të fillojmë segmentet e tjera deri tek Sheshi Shqiponja që do të bëjnë mundur që lidhjen direkt të unazës me autostradën Tiranë-Durrës dhe do thotë një lehtësim i madh i trafikut dhe kjo është një nga veprat më madhore të investimeve publike që do të vazhdojnë në vitet në vijim. Projekti ka ardhur në ndihmë komunitetit, pasi është ndërtuar edhe rruga që lidh banorët me të vetmen shkollë të kësaj zone, e cila deri më tani përmbytej. Ne kemi marrë në ndihmë komunitetit, gjithashtu me të vetme shkollë që ka qenë në komunën e Parisit, shkolla Azze Fullumbi, për shkak të përmbytjeve që ndodhte para saj. Autoriteti rrugor ka bërë dhe investimin e rrugës që të çon deri në Lan dhe kjo zonë përfundimisht është zgjidhur. Gjithashtu dua të shtoj që në komunën e Parisit dhe në zonën e Selitës është ndërtuar dhe mbikalimi i këmbësorëve. 8 muaj më parë, si pasojë e zjarreve që prekën në vendin gjatë stinës së verës, në krab u dogjur një sasi pemësh, të cilat janë zëvendësuar këtë fundjavë nga zjarrfiksit e Tiranës. Pemët e djegura në zonën e Krabës gjatë verës së kaluar janë zëvendësuar nga Bashkia e Tiranës me pemë të reja. Kësaj nisme ju bashkuan dhe 117 efektiv të shërbimit zjarrfikës në Tiranë. Vjen mirë që zjarrfikësit e Tiranës siç janë të parë, sa herë që ka rrezik, sa herë që ka një nevojë, sa herë që ka përmbytje, sa herë që ka zjarr, sa herë që ka një bllokim derë, sa herë që ka një aksident, janë të parë edhe në këtë nevojë të madhe të qytetit për oksigjen. Një zjarrfikës e di fare mirë çfarë thotë mungesa e oksigjenit, sepse janë ata që më shumë se kushdo tjetër punojnë në zona dhe në rreziqe ku mungesa e oksigjenit shkakton dëm. Ne mendojmë që sa më shumë pemë të kemi, aq më shumë oksigjen kemi, aq më shumë ajër të pastër kemi, aq më shumë jetë të shëndetshme do të kemi. Kjo për ne është vetëm fillimi, patjetër që do të jemi gjithmonë në këto nisëm për të dhuruar pemë për territorin e Bashkisë Tiranës. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Velia, i siguroi se aksioni për të shtuar sipërfaqet e gjelbra në kryeqytet do të vijojë edhe përtej datës 21 mars, ditë kur bashkia do të zhvillojë një aksion të gjerë për të kurorzuar mbjelljen e 100.000 pemëve. Ministria e Mjedisit ka gati projektligjin e kostotarifës së mbetjeve urbane, përmes së cilit qytetarët do të paguajnë për mbetjet urbane mbi një sistem të unifikuar dhe transparent. Sistemi do të zbatohet në të gjitha bashkitë e vendit. 61 bashkitë e vendit së shpejti pritet të zbatojnë një sistem të unifikuar të menaxhimit të mbetjeve urbane. Ministri i Mjedisit Blendi Klosi paralajmëroi se projektligji i ri që ekzekutivi po përgatit do të unifikojë kostot dhe tarifat që duhet të paguajnë qytetarët në taksat e tyre vendore për pastrimin. Është pa pranueshme që në qytetet nda që nuk e bëjnë dot nga një kompani trajtimin e mbetjeve, që bëjnë nga 2, që bëjnë nga 3, që bëjnë nga 5, çdo njëra ka një mënyrë tjetër tarifimi edhe përgatitje e kost. Ndryshe kosto është në Tiranë, ndryshe kosto është në Bashkinë e Durrësit që ka ndërmarrjen e vet dhe bën ndryshe, ndryshe ka Fieri, ndryshe ka Ura Vegrore, ndryshe ka Berat. Pra jo një kryetar bashkie e gjykon në një mënyrë për llogaritën e kostës, një kryetar tjetër e gjykon në mënyrë tjetër për llogaritën e kostës. Ministri i Mjedisit u kërkoi kryebashkiakëve një menaxhim më të mirë të vendgrumbullimeve të vogla, me qëllim ndarjen në burim të mbetjeve. Një grup të rinj vullnetar nga qyteti Fusharzit në veri të vendit ndërmorën nismën për krijimin e një qendre sociale. Fillimisht u paragjykuan, por sot ata janë faktor në qytetin e vogël, teksa po tërheqin edhe vëmendjen e ambasadave në Shqipëri. Ata janë një grup vullnetarësh të cilët fal pasionit të tyre për jetë komunitare dhe për të kontribuar për vendlindjen e tyre, krijuan qendrën sociale në ndihmë të njerëzve në nevojë. Te kaluan paragjykimet e një qyteti të vogël si Fusharrëzi dhe tashmë janë bërë faktor të jetës sociale në qytetin verior.
Të rinjët e qytetit të Fusharzit tashmë fal ideve të tyre kreative, po tërheqin vëmendjen edhe të donatorëve vendas dhe të huaj. Së fundmi, ata u mbështetën nga ambasada amerikane me një buxhet për sensibilizimin e bashkëmoshatarëve të tyre dhe jo vetëm për mbrojtjen e mjedisit. Pjesë e këtij projekti ishte një ekspozit fotografike me foto nga mjedisi natyror i Pukës, ku morën pjesë 500 të rinj, ndërsa fotot më të mira u përzgjodhen të ishin pjesë e ekspozitës me qëllim sensibilizimin për mbrojtjen e mjedisit. Kemi dashur dhe do luftojmë dhe do ta ngrim zërin gjithmonë që jo vetëm ne të rinjt, por edhe shoqëria civile, edhe bashkia, të cilët janë përgjegjës në një farë mënyre për shëndetin dhe për mjedisin, të jenë më aktiv dhe t'japin më shumë rëndësi çështjes kryesore që sidomos për zonën e Fusharzit që është shpjellëzimi në masë, sidomos në vitet e demokracisë. Ka diçka të cilën ne e vëmë re dhe domethënë ka qenë një si thua një rezultat që nga njëra anë kemi një mangësi të dijeve të rinjve në lidhje me mjedisin, me rëndësinë që ka mjedisi, me rëndësinë që kanë punë nga njëra anë dhe nga ana tjetër është ai pasiviteti që na karakterizon të gjithëve si shoqëri, veçanërisht shoqërinë shqiptare që ka më shumë problematika për t'u marrë se sa t'i kushtojë rëndësi mjedisit, por mos harroni që ne pjesën më të madhe të ditës tonë e kalojmë jashtë, pra e kalojmë në një mjedis dhe shumë e rëndësishme, si nga ana mjekësore, ashtu dhe nga gjitha anët e tjera që secili prej nesh të kujdeset shumë për mjedisin ku ne jetojmë. Por krahas kësaj, ata aktivitetin e tyre e kanë shtrirë edhe në terren, ku nën moton mjedisi mirë nesër me më e mirë, mbjellën me drur pyjor një sipërfaqe të degraduar si pasojë e prerjeve masive dhe zjarrvënieve të qëllimshme në pyje, ndërsa mesazhi i tyre duket se është i qartë për të gjithë. Të jemi më miqësor me mjedisin, edhe në veri të vendit, ku mjedisi dhe pyjet si elementi i rëndësishëm i tyre, veç se janë shkatruar. Flasim tani për sportin. Në Xhavzotaj të Durrësit u përurua Pallati i ri i sportit Dimitraj Goga. Kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar një ligj të ri për sponsorizimet në sport dhe kulturë. Për të treguar se dashurinë për basketbollin nuk e ka harruar, Edi Rama premtoi një ligj të ri për sponsorizimet në sport dhe kulturë. Së bashku me komunitetin e basketbollit, por jo vetëm, ti hapim rrugë edhe një ligji bashkohor për sponsorizimet, në mënyrë që sponsorizimi në sport dhe në kulturë të stimulohet dhe të jetë një rrugë për të krijuar më shumë mbështetje financiare për sportin. Në porurimin e Pallatit të ri të lojrave Dimitraj Goga në Xhavzotaj të Durrësit, si ish basketbollist, Rama ftoi fëmijët të bashkohen këtij sporti. Është vërtet një mundësi e madhe që përmes gjetjes rrugëve për të stimuluar financiarisht këtë aktivitet, ne të tërheqim shumë më tepër fëmijë drejt këtij sporti. Arena sportive Dimitraj Goga ka një kapacitet për 700 spektatorësh dhe do të shërbejë për zhvillimin e aktiviteteve sportive dhe kulturore. Në dy ndeshjet e para të kategorisë superiore janë shënuar gola dhe ka pasur emocione. Në Laç, Kurbinasit fitojnë 2-0 me Kamzën dhe kapin Kuksin në vendin e dytë. Në Lushnjë, Vendasit udhëheqin në 2-0, por Teuta do të përmbys gjithçka në 2-3. Laçi thyen Kamzën në një pjesë të dytë të shkëlqyer duke konfirmuar skuadra më e mirë e kësaj faze të tretë dhe tashmë kërcënon vendin e dytë të Kuksit, teksa Kurbinasit kanë mundur të ngjiten në kuotën e 42 pikëve, por kampionët e Shqipërisë luajnë nesër ndaj Vllaznisë takimin e tyre. Në Kurbin Kamza mbetet me 10 vet shumë shpejt, kur në minutën e 18 Erlis Frashëri largohet nga fusha me karton të kuq për protesta. Më pas në pjesën e dytë, Myrto Uzuni në minutën e 70 dhe Reginaldo në kohën shtesë kanë vulosur fitoren e tretë radhëzit të bardhëzinjve, ndërsa Kamza e çon serin pa fitore në 5 takime. Në Roza Agjiu Lushnja tenton befasin ndaj Teutës, madje duket se e prek me një rëndor, kur në minutën e 34 e sheh veten avantazh të 2 golave, pasi Mikel Canka kishte realizuar më parë dhe në minutën e 14. Megjithatë pa u mbyllur pjesa e parë, një gol i Hilës mban gjallë shpresat e Teutës, që në pjesën e dytë fillimisht do të barazojë me të Gjeorgjevskit, ndërsa në kohën shtesë është Dedić që realizon një gol të shkëlqyer nga goditja e dënimit, duke bërë që bregdetarët të kthehen në shtëpi me pikë të plota. Lushnja mbetet e fundit në tabel, ndërsa Teuta kërcënon vendin e tretë të Vllaznisë, pasi ngjitet në kuotën e 26 pikëve nga 27 që kanë shkodranët.
Skënderbeu nuk ndalet as nga luftëtari dhe merr 3 pikët e radhës drejt kurorës së 7 të 6-s në 7 vitet e fundit. Gjirokastritët me mungesa arrin të kërcënojnë, por në fund dalin të humbur. Skënderbeu vijon fluturimin i vetëm në krye të renditjes dhe për ta përkufizuar më mirë këtë, mjafton të shohim fluturimin e SOS në minutën e 44. Me gjyqtarin Emirion Sino që akordon një penalti ineksistente, e cila kthehet në gol më pas nga Sabien Lilaj. Por përpara këtij momenti, nigeriani James shënoi golin e përcisë për të zotët e shtëpisë në minutën e 32, që ndaj luftëtarit u duk se i futën 3 pikët në xhep që në pjesën e parë. Por gjirokastritët arrin të rikthehen në lojë në minutën e 71, kur Lady Liçaj përfiton nga pasiguria e portierit Aldo Teqe dhe me kokë shkurton shifrat. Më pas miqt kërkojnë me ngulm të barazojnë, por nuk do t'i arrijnë. Skënderbeu fiton dhe ngjitet në kuotën e 60 pikëve, 18 më shumë se Salaçi dhe Kuksi që ndajnë vendin e dytë, ndërsa luftëtari mbetet i katërti me 37 pikë. Me këtë informacion kemi ardhur në fund të edicionit qendror informativ. Për shumë tepër klikoni në balkanweb.com, do të gjeni atje informacionet më të fundit. Njëkohësisht mund të ndiqni drejt për drejt News24, Radio Shqiptare dhe të lexoni online gazetën shqiptare. Ne jemi këtu bashkë, mirë takofshim. Mirupafshim.